për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Serbia nën shok nga masakra e një 14 vjeçari. Serbia është në gjendje shoku që nga mëngjesi i kësaj të mërkurë pas masakrës në një shkollë të Beogradit, kur një nxënës 14 vjeçar hapi zjarr duke vrarë 8 nxënës dhe një roje, ndërsa plagosi 6 fëmijë të tjerë dhe një mësuese 53 vjeçare. Siç raportohet, adoleshenti Kosta Keçmanović ka dalë më herët nga shkolla në lagjin vraçar të Beogradit dhe kur është kthyer me kapuç të zi, ka nxjerr nga çanta e shpinës dy armë, duke vrarë fillimisht rojen dhe më pasi ka hyrë në një klasë ka qelluar në drejtim të mësueses, teksa ajo jepte mësim si dhe ndaj nxënësve. Aty u shuan 60 nga plumbat, ndërsa ai vazhdoi aksionin e tij në korridore, duke vrarë dhe plagosur të tjerë. Ndërkohë informacionet thonë se 14 vjeçari me njëherë pas masakrës ka telefonuar në 192-shin të policisë serbe dhe ka njoftuar për aktin e tij mizor, duke thonë: "E jeni në shkollë, i vrava shokot dhe po ju pres." Kur u pyet nga policia se pse e kreu këtë krim, ai u mjaftua duke thonë: "Qëllova se jam psikopat." Përveç dy armëve në çantën e shpinës janë gjetur edhe 3 kokteje molotovi. Në të njëjtën kohë, burimet mediatike raportojnë se 14 vjeçari, djali i një radiologu të njohur Beogradas, përdorte armët e tatit, për të cilat kishte një dashuri të madhe, ndërsa nga ai kishte mësuar edhe të qëllonte, duke u praktikuar shpesh në një poligon qitjeje. Lidhur me sulmin në shkollë, burimet thanë se ai kishte planifikuar atë për të paktën një muaj në një mënyrë të veçantë, duke luajtur videolojra të dhunshme. Ndërkohë jashtë shkollës u shfaqën skenat të një tragjedie, teksa prindërit zbritën dhe kërkonin me ankth informacion për fëmijët e tyre. Dhe me ngjarje ishim psikologët e policisë speciale për të transmetuar lajmin e kopshëm, ndërsa pati rast si një nën dhe një gjyshe që nuk duruan dot dhe u ra të fikut kur dëgjuan që fëmijët e tyre nuk ishin gjallë. Në Serbi nesër shpallet 3 ditë zie për shkak të tragjedisë në shkollën Vladislav Ribnika. Drejtoresha e shkollës në fjalë ka kërkuar nga mësuesit që sot dhe nesër të marrin kohë për të biseduar me nxënësit për tragjedinë e madhe. Sipas vendimit të Ministrisë së Arsimit, shkollat e Beogradit nuk do të mbajnë mësim pasdite në shenjë zie. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.